Uite, doamna președinte, să-și pot. Ia prind! Prinde-s! Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. Mirë se erdhët në Vlogmas nga ku jemi këtu Roel? Tek dyqani Tezes. Që është një qëndistari dhe unë doja të regoj tani. Kush të shiron, ka dhe numërin e telefonit aty, po do ju vendos edhe në këtu dhe me thënë, ku mund të shikoni në Instagram, edhe nëse ju pëlqen dhe një gjë, mund të porosisni. Sidomos tani për festa, se ka gjëra shumë të bukura, keni shumë mundësi zgjedhje, edhe për fëmijë, edhe për të rriturit. Ku ta diun çdo lloj gjëje që mund të dëshironi, domethënë mund ta bëni. Këta janë edhe napat që ne i kemi edhe për Alinën, janë shumë të bukura. Edhe dizenjo domethënë dhe si material. Ndërsa këtu është jastëku i qendisur, është kjo për mbajtja e shishës së verës. Edhe një pemë vockël, modeste, e zbukuruar për festa, që të duket ambienti më i ngrohtë. Ky është një dizenjo për një jastik të vogël, që mund të bëni për fëmijët ose për dhurat. Ajo lartë është qarqaf, që shkruan gjumë të ëmbël, mund të shkruani dhe emrin ose figurat si të dëshironi. Edhe gjitha gjërat e qëndistarisë, ndërsa kjo është një pikturë që e ka bërë Sueida Mbesa edhe që më pëlqen jashtëmase shumë, nuk e di se pse. Janë kapuçet e vitit të ri, që janë gati për të personalizuar. Këto janë copa batanijesh për beba, janë kaq të buta, po kaq të buta, se di, duhet këtë dhe për të rritur. Maska me dizenjo të ndryshme. Edhe këto qëndisjet janë shumë të bukura. Do me thënë mund të vendosin edhe në triko se ku të dëshironi. Jastik. Edhe normalisht kafja ime aty. Po kjo me sy për shambu më pëlqen shumë shumë shumë. Do shta mund të bëjnë në ndë një bluz ta vendos. Shikoni sa të lezeqme janë këto qërapet e vockla. Janë të punuara me dorë, imagino. Pejnë shumë ngjyrëshe. Kjo koka e baba gjyshit. Edhe kjo është shumë e veçantë, e qëndisur. Edhe këto të dy këtu është shumë e këndshme. Dhe kjo më pëlqen më shumë se gjitha, se është dreri dhe shkruan Merry Christmas. Edhe kapuçi i vitit të ri me emrin Alina, që na e ka bërë Tezia. Fakt, akoma s'kemi bërë foto me këtë, po të bëjmë. Mami, të lutem, qau. Qau, Roel. Përshëndetje, tani, unë dhe Roeli, jemi mysafir tek Sueida. E keni marrë vesh që Sueida është mbesa ime. Delfinin apo pinguinin? Doja të rëgëm pastaj. Edhe Sueida, por apo një darë shumë të shishme. Shikoni se sa na shkon kostumi i ri që kemi bler. Edhe tutat. Edhe pupat. Që është kjo që këtë pupat ti? Esh pinguini. Pinguini.
Pinguini, pinguini tjetër, edhe këmba mamit që lage kur bërë banjo. Nuk do thuash përshëndetje. Shika. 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 Okay, okay, do flasun ti mos fol. Bye Roel. Atëherë, siç po ju thoja, Roeli bëri banjo. U bëj pastër, veshi kostumin e ri, edhe pupat, edhe është bërë me nerva, është mërzitur. Pse i mërzitur, Roel? Pse i mërzitur? A da u i ke koka. A u i ke koka. Tani, të i tregoj se po thot vërtetën, dhe përthë nuk i dija që do thoshte kur e pyeta, po... Kur u futëm për të bërë dush, hapi ujin që është lartë dhe i ra u i ftohtë të koka. Edhe prandaj thot tani që më ra u i të koka. Ishte i ftohtë uji, mami? Prandaj nuk duhet ta hapësh ujin veti. Po, me mamin duhet ta hapësh. Me mamin. Okej. Okej. Tani do na tregoj Suejda se çfarë do na bëj për dark. Po. Atëherë ky këtu është mish i grirë. Po, atëherë ky është mish i grirë. Po me çfarë ke bër? Këtë mishin e grirë e kam skuqur, nuk e kam skuqur tamam, thjesht i kam hedhur kripë edhe vaj ulliri. Edhe ke skuqur pak. Pak, po. Po. Ndërsa po këto që janë karrota. Këto janë karrota. Po. Po na e trego prapë ke sekret recetë. Jo, jo, nuk është sekret, thjesht te kjo pjata kisha karrotat e grirë, prandaj thash kalem atje t'ja shpjegoje. Ah, okay. Kalojmë tek karrota. Atëherë këtu është karrota, kam grirë 2 karrota, i kam marinuar me vaj dhe i kam lënë që të skuqen. Atëherë këto i ke lënë kështu në nxehtësi të ulët. Po, i kam lënë në nxehtësi të ulët për të skuqur për 2 deri në 3 minuta, derisa të zbuten. Mm-hmm. Po, dhe ato ftuam. Po. Do me thënë, karotët që ishin të mishi grirë, po marinoheshin aty me vaj në ullirë. Po, okay. Pare se të skuqen ishin. Okej, okay. Në tregoj njërë që po në bënd, se pa mishin e grirë, qaj. Karota, qëfar gatimi, qaj, po, do të qaj, po. Atëherë janë makarona me salc, po është një salc, salc e shumë e veçanë, shumë e veçanë, speciale. Unë shikoj këtë shumë erëza, hudër, të grirë, shafran, gjithë të dafine, piper, rigon, sheqer, sheqer, po, dhe të tja shpërdoj edhe sepse duhet sheqeri. Po, dhe hedhim e mamë, dhe hedhim. Ja dhe si presim erëzat. Një manjër të njërë grafike. Ashtu, e? Okay, yeah. Suejda nuk ka shumë dëshirë të dalje në kamerë, po mund të flasi, pa problem. Po, pa problem, atë se kam shumë problem. Tani, po i hedhim po, atër, piper dhe rigon bashk. Piper dhe rigon bashk, një lukë të vogël. Po, dhe më falë që të në breva. Të lutëm. Tani, kjo që është? Tani, kjo është një... Me këtë maten më mirë se si a erzave. Ah. Po. Se nga që është shafran, po, duhet dhe me thënë... Nuk mund të hedhë shumë, sepse mund tjetë... është e rënd. Po, është e rënd edhe... Kështu që më mirë të masësh me siguri, se po. Sa është. Edhe sa duhet shafran? Pra, një çaj lugë e vogël. Një lugë çaj. Një çaj lugë, një lugë çaj, po. Ska gjë, ka emocione. Ta hedhim. Edhe me hudrën, dhe bëjmë njëtën gjë. Një lugë çaj. Po. Nga ato të vogle. Opa. Ska problem. Ja, bash me atë që ramë dhe para. Kaq. Pastaj, pasit hedhim salcën, do të hedhim dafinën. Okej. Okay. Po suajta. Tani do t'i përzi. Do t'i trazojmë, në? Do t'i trazojmë. Edhe sa po t'i përzi, do t'hedh mishin e grirë. Që të skuqet plotësisht me që nuk ishte bërë tamam. Jo. Të hedhë mishin e grirë dhe pas taj ja, tani se da të pëqen shumë gatimi po të ke parë këtë recetën? Atëherë këtë recetën e kam parë në YouTube
Për pomodosha që të bëja s'ma kujtohet emri atyre makaronave. Makaronat të bëra vetë. Po, janë makaronat të bëra vetë. Të bëja brumin vetë, domethënë. Të bëja brumin vetë. Edhe ishin bashkë me këtë salcë. Ah. Për brumin makaronave ishte një thejë. Po. Ndërsa salca po pëlqente shumë edhe nuk mund ta hidhja dot. E po tani unë i dua me makaronat të bëra vetë. Edhe brumi makaronave të bëra vetë do shumë punë, do shumë kujdes. Edhe ti bravo që ke marrë mundimin se i ke vockën. Tani që i kam përzier. Po. Nuk i kam përzier shumë mirë, po do i hedhim edhe salcën edhe do i përzier më mirë, që të jenë pak si më të. Po, më të lëngshme që mund të jetë rrezë më mirë. Do të hedhim këtë salcë, do të hedh një salcë të gjithën. Kjo salca kishte një emër shumë. E zgjodhe, e kishte receta këtë lloj salce? Jo, nuk kishte receta, thjesht të nga salca që kam provuar, kjo më duket si më e mira. Okej, okay, nga shija, po, nga shija. Nga emri, jo, jo. Edhe Fal, të hetë të gjithën. Edhe mos thoni që nuk e bëni gjithë këtë gjën, që i fusni uj pak, pak uj shishës, salcës, që të dali e gjithë salcës që ka gëllur aty. Tani, një më dhe unë, apo s'ke gjithë jo, për akoma. Tani pyete se pse na duhe sheqeri. A, po. Po. Në fakt të di që zakonisht salca dhe ju hidhen sheqer, po, atër... së di se pësë që dita për momentin. Disa salca ka një shije të athët, edhe që të bën më të ëmbla, i hedhin pak sheqer, kështu që unë do t'i hedh përsëri një lugë çaj sheqer. Okej, okay, bravo. Tani që ta kuptoni, se unë po e shikoja, kjo e ka të shkruar këtu. Se sa masi. One teaspoon, jo, tablespoon është kjo këtu. Gjysëm lugë gjelle, një lugë çaj dhe gjysëm lugë çaj. Edhe ta lë sasin këtu domethënë. Se po thoja si po e mat sueta, po mund ta masni me sy, shumë mirë. Shumica ashtu e bëjnë. Tani, përsëri do t'i lëm në nxehtësi të ulët. Po, do i përzihet, do i lëm në nxehtësi të ulët. Po, për sa kohë? Për një orë. Një orë? Një orë, po. Wow, po sueta më hahet. Edhe mua. Po pse një orë apo një orë thoshte recetën? Kështu thoshte receta, por besoj që edhe 50 minuta për shemb. Po, edhe 50 minuta, nuk është të thënë ti lëni vetëm një orë. Thjesht sa të mishi të bëj pak më gjurmë nga sa. Varet edhe nga lloji sobës ose kështu. Po. Kështu që përzimi tash duhet të parë me sy më mirë. Po. E pas kësaj që bëjmë, do zim makaronat? Do zim makaronat, për dhe i hedim edhe dy çka kësaj salcës këtu. Do i hedim edhe disa qete dafine. Unë i kam shumë qefë edhe. Edhe unë, sepse japin ushqimeve shije shumë të mira. Okej, okay, makaronat mund të përdoren çdo lloj? Makaronat mund të përdoren çdo lloj. Me gjithë si ke për vetë? Por... Për lajë pak më përpara më mirë. Pse? Ato janë të fata, nuk ka problem. Për siguri, sueta i la u gjetët, edhe pse janë të fata. Edhe të paketuar edhe më kamë. Okej. Tani? Tani thjeshtë do t'a lë këtë. Po hudrën të kujë hudrën? Po hudrën, harëva të thoja, hudrën. Kur të skuqni, po, kur të skuqni karotën, do t'a lëni vanë që të ngrohet dhe do hidhni edhe një hudrë. Okay. Jo hudër, jo plur hudër. Hudër të gjata, tamam. Atëherë, makaronat mund të jenë të çfarë do lloj? Po, të çfarë do lloj. Jo të vogla, jo të vogla, jo. Mund të jenë të gjata me forma. Po, forma të ndryshme, madhësi të ndryshme. Vetëm të vogla jo. Okej. Atëherë, makaronat do zihen normalisht, siç zihen. Po, normalisht, për 10 minuta, 15 minuta, që varet çfarë makaroni keni. Edhe pastaj shërbehet salca sipër, po, salca sipër, unë preferoj që ta përzi për të ta shohim. Unë për shumë, okej, okay, të unë kam problem. Ka shumë persona që kanë dëshirë që salcën t'ja hedhin sipër makaronave, për përmendimin tim do të dalë më mirë nëse opa, që ka i vogël. Nuk ka problem. Okej, okay, atëherë unë do ta lej sueten që të bëj makaronat, edhe do vazhdoj me reli. Nuk besoj që do arrit i haj, se të duhet të lej gjumë, po do haj fasule, me që nuk kam ngrënë drejt, që duhet i haj tani, shprisoj që të i haj, në që nuk do i haj,
do t'i qumë, nështë të të shikojmë si e ka orejtësi. Pa. Ka bërë banjo edhe pastaj do flej gjumë që edhe më të shioj darkën nga duar në Suedës. Thuaj njërë natën e mirë. Natën e mirë. Gjumë të ëmbël. Mos të kërë të një. Tani do shkojmë të flim gjumë me kostumin me Miki. Edhe me Miki. Edhe me Miki. Kemi gati salcën magjike të Suedës. Edhe makaronat e qarta. Mund të hedhësh Suedë me kujdes mos të piqesh. Shikoj makaronat. Presim tek pjata. Sueda të lumshin duart. Mirë. Jami, jami. Mirë. Edhe aromën e kanë. Bravo, Sueda. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm